Një inxhinier tekstile, përfaqësuese e policisë së shtetit, ndihmoi prokurorët e SPAK të zbërthenin skemën. Sesi ish drejtoresha e Agjencisë së Blerjeve të Përqendruara Edlira Naqellari dhe tet vartës të saj në Ministrinë e Brendshme favorizuan kompaninë fituese të tenderit të uniformave të policisë së shtetit me vlerë 25 milion euro. Aurora Mulla, antare e njësisë së prokurimit, refuzoi të firmoste dokumentet e tenderit të uniformave blu dhe ngriti shqetësime se me fondet po kryeshin abuzime. Në dëshminë e dhënë përpara prokurorëve special, Mulla shpjegon se nuk ka pranuar të nënshkruaj dy tabela, pasi ishin bërë ndryshime nga antarët e tjerë të njësisë së prokurimit, që lidheshin me çmimin dhe specifikime teknike, dhe për këtë nuk ishte dakord. Bazuar në këtë dëshmi, por edhe të tjerë, prokurorët e SPAK argumentojnë në dosje se Edlira Naqellari, në bashkëpunim me vartësit e saj, ka ndryshuar sasinë dhe cilësinë e uniformave të kërkuara nga policia e shtetit, por jo çmimin, duke favorizuar në këtë mënyrë fituesin e tenderit. Gjithashtu, SPAK thotë se zyrtarët dhe ish-zyrtarët kanë kryer shkelje të rregullave të prokurimit publik, pasi kanë krijuar privilegje të padrejta mbi bazën e të cilave është kualifikuar si fitues Bashkimi i katër operatorëve ekonomik, kompania shqiptare DSHPK me administrator Ismail Kadiun dhe tre kompani të huaja. Një tjetër shkelje evidentuar nga SPAK lidhet me faktin se sipas kërkesës së dhënë nga policia e shtetit, duhet të llogariteshin veçmas, uniformat, kapelet apo këpucët, por agjencia e drejtuar nga Naqellari bashkojnë në një të vetme, çka në kuptim të ligjit konsiderohet shkelje, përsa ko ka krijuar pabarazime së kompanive pjesëmarrëse në tender. Për shkeljet e procedurave të tenderit, SPAK urdhëroi arrestimin e 8 zyrtarëve dhe ish-zyrtarëve të Ministrisë së Brendshme. Ish-drejtoresha e Agjencisë së Blerjeve të Përqendruara Edlira Naqellari, Flutura Çekrezi, Ani Omuri, Klevis Hasani, Krishnik Bekaj, Fatmir Demneri, Mariglen Buzali dhe Gëzim Mingaj dolën përpara trupës së gjykatës së posaçme, e cila la në fushë masën e arrestit me burg që kishte firmosur për ta, ndërsa Anisa Bogdani do të qëndrojë në arrest shtëpie për shkak se ka fëmijë të mitur.